저는 한국어 들린다고 기도적인 관점을 그라고 어떻게 쇼파도지 është çelur mbrëmje në së shtunës në Korçë aktiviteti kulturor Netët Korçare të Poezisë, I cili do të vijoj për 3 ditë me radhë në edicionin e 18 të tij. Pjesëmarrës në këtë aktivitet do të jenë rreth 40 poetë dhe shkrimtarë nga Shqipëria, Kosova, Greqia, Maqedonia, Malizi, Bosnjë-Hercegovina, Rumania e Bullgaria. Në natën e parë të këtij aktiviteti janë promovuar 2 libra të rinj të poetit të njohur korçar Skënder Rusi. Lirikat e tij të veçanta janë sjell në interpretimin e aktorëve Zamira Kita, Ligora Qiriza, Blerta Belliu e Shkëlqim Jaupi, ndërsa janë duar trokitur mes emocionesh nga pjesëmarrësit. Kreu I Bashkisë së Korçës Sotiraq Filo, teksa ka ndjekur aktivitetin, ka përcjell dhe vlerësimin e tij për lirikun e talentuar korçar. Është poeti I cili ka shkruar me shumë dashuri për qytetin tonë, për dashurinë, për puthjet, për ugicat me kaldran. Dhe për qytetin në formë zemre duke që në një farë mënyre dhe një promovuaj si vlerave I të veçantave qytetit të Korçës. Eventi do të vijoj në 3 net radhazi dhe në fund do të kurorëzohet dhe fituesi I këti edicioni.